ngjarje të rëndë. Ndërkohë ne në ekran kemi sigurisht edhe fotot e biznesmenit të zhdukur. Kolegu Arsen Rusta sill detajet. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, Arida, në fakt një histori të paktën e rëndë, por edhe me shumë pikpyetje ka përfshirë hetuesit shqiptar dhe hetuesit italian, pasi familjarët e shtetasit Davide Pecorelli e kanë shpallur atë të humbur dhe nuk kanë kontakt me te prej më shumë se sa një javë. Fillimisht u raportuar për djegjen e atomjeti në afërsi të Pukës, po ka rezultuar një ngjarje e cila deri më tani nuk ka një version nëse është kriminale apo aksidentale. Eshtrat e Davide Pecorellit janë gjetur në automjetin Fabia Skoda të marrë me qira në kryeqytet drejt një udhëtimi për në zonën e Veriut. Në afërsitë një hoteli janë gjetur eshtrat po ashtu dhe automjeti. Reporteri zonë ka mundur siguroi disa foto të automjetit të djegur, ku siç mund ta shihni në momentin e mbritjes së hetuesve më pas shërbimit zjarfikës ka qenë ende duke u djegur, është përfytyruar komplet trupi Davide Pecorellit, për cilën sipas hetuesit shqiptar është ai, por do të jetë analiza ADN-s pra analiza gjenetike, cila do të faktoj nëse kemi të bëjmë me shtetasin italian. 45 vjeçare, njohur si trajner, arbitër, sportiv, po ashtu biznesmen prej disa vitesh në fushën e kozmetikës dhe estetikës, por disa kohë më parë në vitin 2020 kishte hapur edhe një biznes në Shqipëri në këtë shërbim, pra në estetik kozmetik në parukëri, por me seli në qytetin e Vlorës. Rezulton se është i divorcuar në shtetin italian ku ka një familje, po ashtu edhe një fëmijë me një bashkëshortë shqiptare e cila në këtë moment edhe ajo ndodhet në Itali sipas grupit hetimor, është marrë po ashtu në pyetje, po ka rezultuar se ka pasur vetëm në kontakt me një komunikim me mesazh ajo dhe stafi Davide Pecorelli se do të kthehet së shpeti pra pas ditëve festive të janarit. Çfarë ka kërkuar Davide Pecorelli në zonën e Veriut në afërsitë Pukës? A ka qenë një udhëtim turistik i shoqëruar nga persona të tjerë apo i vetëm mbetet për tu hetuar, por deri në këto momente të paktën dhe pse o zyrtarisht hetuesit shprehen se kemi të bëjmë me një ngjarje aksidentale, por nuk përjashtohet edhe mundësia e një krimi. Arsyeja pse përgjigjen në një ngjarje aksidentale është fakti se në eshtrat e trupit 45 vjeçarit pak deri në këto momente dhe pse jo zyrtare, nuk ka shenja dhune, nuk ka plumb, nuk ka dëmtime, por është vetëm një skelet i cili është gjetur në sediljen e parë të shoferit në automjetin që ka marrë pak ditë përpara se të thonë në drejtim Veriut Davide Pecorelli. Po ida. E kujtoj, është një ngjarje që në fakt ka mister, kush po e ndjek si çështje në Shkodër, në Tiranë. Aktualisht është veprimet e para janë kryer nga komisariati i Pukës, po ashtu edhe qyrëve ngjarjes, po hetohet tashmë nga drejtoria e përgjithshme e policisë së qarkut Shkodër së bashku me sektorin e krimeve ndaj jetës dhe krimeve të rënda në drejtorinë e përgjithshme. Është shkëmbyer informacione me palën italiane, të paktën prej 2020-s deri në ngjarjen e ndodhur thuajse një javë më parë, ka disa hyrje dalje në territorin ndërmjet të Italisë e Shqipërisë Davide Pecorelli dhe motivi ishte edhe rezident në Shqipëri, por gjithashtu edhe biznesi që ai kishte hapur prej disa kohësh me seli në qytetin e Vlorës. Nuk rezulton se ka denoncime të mëparshme nga ai nëse ka pasur një konflikt, një kërcënim apo ndije rrezikuar, pra është një person i cili nuk ka qenë i skeduar vetëm si biznesmen apo hyrje daljet edhe më parë si vizitor. Arsyeja pse ka qenë në qytetin në zonën e Veriut, në afërsitë qytetit Pukës, por edhe në qytetin e Pukës ku ka qëndruar atje në një hotel, nuk dihen, por edhe shoqëruesit e tij pasi paktën nga gjithçka gjetur si prova materiale, sendet e tij personale rezultojnë se ka udhëtuar i vetëm, por nuk përshtohet mundësia edhe të një fshehje krimi apo një situate ku ka ndodhur një incident apo një konflikt mes personave të tjerë. Deri më tani, personat që kanë deklaruar janë familjarët e ish-bashortes në Itali, fëmijët e tij, po ashtu familja e tij e afërt, si dhe bashkëshortja e re, bashkëshortja shqiptare, e cila po ashtu ndodhet në Itali, ku priset kthej Davide Pecorelli, por në këto momente, si pas hetuesve shqiptar, ai ka humbur jetën, por analiza e ADN-s do të zbuloj nëse kemi të bëjmë pikërisht me 45 vjeçarin, apo është një person tjetër i përfshirë në këtë ngjarje, pikërisht në automjetin e marrë me qira nga Davide Pecorelli. Dhe komunikimet mes Italisë dhe Shqipërisë ku konsistojnë deri tani?
Konsistojnë në faktin nëse ka pasur një konflikt, ka pasur një përplasje për biznesin, ka pasur situata ku është ndjerje rrezikuar, motivet e lëvizjes, planet, nëse familjarët din diçka, por edhe konfirmimi ADN-s, pasi është kërkuar që të bëhet ADN-ja dhe e familjes së tij biologjike për të kuptuar nëse ADN-ja e cila do dalë nga Instituti Mjekësisë Ligjore në Shqipëri përputhet apo jo me atë të prindërve të tij, edhe për të vërtetuar nëse e shtratë gjetur në këtë atomjet i përkasin 45 vjeçarit.